Gazetarët e të përditshmes Daily Mail kanë ulëtuar deri në Gradec, një fshat të Shkodrës që mban rreth 3 orë me makinë nga Tirana, për të takuar Çile Preçetaj, nënën e 3 fëmijëve të dëbuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ajo u rikthye në fshatin ku urrit pa pasur mundësi të përshëndes bashkëshortin e saj, Pit Gojcaj dhe 3 fëmijët, 16 vjeçarin Marash, 10 vjeçarin Megan dhe 8 vjeçarin Martin. I think I am shocked for right now. Unë jam ende në gjendje shoku dhe nuk mund të besoj se jam kthyer në një vend ku kisha frikë të jetoja. 3 fëmijët e mi janë mijëra kilometra larg dhe nuk e di kur do t'i shoh përsëri. Si mundet një vend të heqë një nën nga fëmijët e saj? Si mund ta bëjnë këtë? Gruaja e presidentit Trump, Melania, erdhi në Amerikë si një emigrante dhe vendi është ndërtuar mbi emigrantët. Përse ta bëjnë këtë me një nën që e do vendin dhe nuk ka bërë asgjë të keqe? Kam ardhur në Amerikë si shumë emigrant për një jetë më të mirë. Çile thot se nuk pushon së qari që kur e rikthye në vendin e saj, nga ku largua në vitin 2000, pasi kishte frikë për jetën e saj. Fle vetëm 2 orë çdo natë. Zgjohem të mendoj për fëmijët dhe se si ata ndihen. Nuk jam darkur kurrë prej tyre, as edhe një ditë të vetme. Ja ku jam tani, mira milje larg tyre. Jeta ime dhe e fëmijëve të mi u kthye përmbys. Ndërkohë gruaja rrëfen se fëmijët e saj do t'i dërgojë një letër presidentit Donald Trump dhe bashkëshortes së tij Melania Trump. E kam të qartë që fëmijët do të vuajnë nga bullizmi pasi të përhapet fjala se nëna e tyre është ekstraduar. Fëmijët e mi po i shkruajnë presidentit Trump dhe bashkëshortes së tij Melanis që të bashkojë familjen tonë. Tani Çile po qëndron në shtëpinë e një kushërir të saj, larg nga jeta që bënte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.